Ô, Batidu! Batidu? O, që erdha, prit pak. A je mora kësajde? O, Selmano. A dhe hajde. A je mirë, si, si përshkon? Mirë, qysh jeti? Që? U lodhësh? E, ka pak. Ka zë. Shë pas ke ardhë, a? Fol, dhe, fol, fol. Më s'ka ndodhë i shka, se për më do kësh i mërzdiqëm, a? Fol, shë pas ka ndodhë. Fol, dhe, fol, më shpejt. Si dullu. Ka ndo halë be, halët s'po mlojnë rahat dy qysh. O, le, be, bir, le, halët. Halët vine, shkojnë. Ti mërzitët që atë ditë e kur vine halë, e jo, para kohë, se plakësh. Halli halin nuk po mazën, ba si dull, po... Pi bi shkurt ma betit. Po? Ju martë për punë. Ali koftë? Dhe djetarën e madhe që kemi poshtë. A, po atë të livadhi ma naltë aty. Ajo, s'ka i rrugës. Po? Po du me e shqit. Ma në funë e vendosë, ha? Po, ti një herë ke pasardhë me blej atarë. Po atëherë nuk ku mujtë me e shqit se jemi konë bashkë me vlaznitë. Si ditë zhvlavi, i krytëm ato amanetet për kryeshnësh, edhe me vrap ju martë e ti, thash, veç baci dule ka edhe kuvetin edhe kuletën se këto tjertë më katon ma mërë menja që i mujnë me ebli. Skal. Fol, qa e ka hakin? Tuka është e madhe, është s'ka i rrugës, ka ujë e pjellshme. 3.000 banka. Jo, jo be, jo, jo. E ki naltë. Selman, e ki gogja naltë. Po, po mjë zorë me thonën. Qëse jarës, me ashtu edhe dy penkije, edhe më konë hazire mjëllë, s'ti manë që të pare. Amo, ndërtoj nuk e japë. Po, a? Apo më kalëzën ndishka drejtë? Ama drejtë më kalëzëjsh, a? Ndisha, ba si dullë të kalëzëj. Nëse nuk e di, nuk kam shatë kalëzëj. Kalëzëm, se për shetë? Hm? O, qysh me thonë, ti e një faikin, që e kam në mejët e të ara. Atë, pole. Ma ka prun fikën shumë herë. Edhe me thonë drejten, po du me e shqit se pesho që i ka me artë puna me ranë në bela. Edhe o duhet me vra, o ka me mra. Ja, ja. Ja, ja, lërkoft, lërkoft. Shifka, ti fol me fajikin. E, në kovë se e meraj, mirë. E në kovë se lërgohet, halë ma mirë. Ja, ja. Për këtë punë, nuk kam shka folu në me fajikin. Kështu, si i kësaj punës. A, jo, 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 jo. Po ti, o Selman, shumë për mdo kësh me një lehtë. Si kërë më kona gjami. O kjo, puna e arës, nuk shkon ashtu. Së mujtë është i arën me ashi dikujt, hajtë vëmë se qashtu. Po edhe me dasht me ashit, nuk ka me shka me ble. Ku për dibe ti a ka, s'ka? O, pos që asoj këmishës të harnume që e ka në trup, sen mbi shpyrt nuk ka. O, Selmano, a i ka tokë, ka dhenë, ka lupë, s'ka ve që s'ka, kur zhonë? Po shifka, ti folë. Thank you.
A u lodhë o djallë? Së që pak, a e mirë, që shi? Qa po qapërit këto? Qefen, ndrejë që shket gardë vacë. Bëllë mirë po banë. Po s'pe di pse pe banë nërë për huj po. Po ti nashta dhe mësaferi e këto, nashta si din. Mës jenë hipash. Jo vacë, jam djallë i dullës. I dullës? Po i dullës jam. Bëllë mirë po. E qka pse këto nërë për huj? Ju këto s'keni tokë. Ha? E, vadze, kena bosh shumë toka, s'pedim as vet ka i kena, po. Bëllë mirë po thu, keni bosh shumë, po se s'po shkojnë në artane, se kjo arë nuk është e juja, ase juja, ase jemja, kjo është e Selmanit. Hm? Jo, vadze, kjo nuk është ase jotja, ase Selmanit, po është e jona. U bone ti me më mësu ku janë meshtë, ta? Ti u bone me më kalzu se ku janë meshtë e ku duhet mingullë hojta? Ha? Ti, a? Ti ju t'pone me m'kallëzu, a? Ti ta shkallëzaj unë e ty! Bob! O, Bob! A me shka, Bob! Po e me të nditën? Hajde! Meri që të hoj edhe qojte ora dhe ngulli shama shpesh, ha? Se thit, egrë umi të të i thije. Po një thije egrë ke këtë mprej me sopat, Bob. Po e drejtë që shka jeti. Thiv egrë me... Kadal, a jetë vull, ondra për një me? Jo, Bob, për një me kam. Haj faji ki, kit ishë rakat ka kryja. E murë sopatën e murë i rysh mas mu dëki me mprej me sopatë. Fajigi, ha? Po. Shkajtave ti që të tura shto, ha? Ho, i thash, kur gjo, po, vis që i thash se të shtoja në arët e tona. Edhe murë i rysh mas mu me sopatë, dhe shumë prejti. Hajde, hinë me i në shpi. Unë i reguloj këtë punë. E hojta mi ngull të ara. Hinë me i në thash. Ura mora, fejko! O, marë pa që dullë! Po shka e mërë e ka banë? Që tu për nërejtë që një gardë, po shka e mirat të pruni? Po, që dola pak me hejtë që... Thash, qkoj pak Kazabeli? Bolë mirë po banë. Tu kish rritë djali, tu kish bo për shgjellë. Po, rritë. A po ngrej mirë? Po mua në ku se i kishe përtit. O dull, unë në plesni nuk mu i me duru me ma prish dikush tërtipin.
Po edhe një pa qa bërtit. I kanë bërtit. Po ati e din neve sa na kanë bërtite, na kanë re. Po s'ka dert, s'ka dert. Po, bile bile u dash me adhone edhe na i shuplok. Po, nështë ta s'ke mujt, ha? Po dull. Në pas dishka me folë kështu për një me, hajde ka une, e folëmi që shduhet. Po ti janë i se i pari. A di qysh? Në pas dishka me më thonë, kalzëm. E për ndryshe s'kam kohë, mos më shkurto ditën, se edhe ashtu kam shumë punë. Shka e ka banë me këto gurë kështu? Haj, qështua kur e ki me gjenik njerën e ligë. Qështua kur e ki me gjenik një njerët ligë si Selmoni. Unë për dit i rënes gurt, a i shkon mi hek. Unë i qesë në vi, a i shkon mi hek. Qështua kur e ki njerën e ligë në megje. Kam dronë se Selmoni nuk ka gisht në këto gurë. Po thua, po thua ka ardë dikush, ma i madhë i ka hek, ha? Pa ikë. Prej sotit, ke pun me mu për të gurë, ha? Po dull, do me thonë, ti e pas ke qu djalin me mgaxhumit ma herët, e tash erdhe edhe vet, ha? Pas dishka me më thonë, kalzëm, se nuk kam shumë kohë me të pritë. Ora është e jemja, e kam ble unë, mbrom. Që po thube? Po tybe. E keni fol me dikan? Pajk, mu mësëm përzini. Në ketë pun, mësëm përzini. Shka bënd ti me Selmonia është pun e ju. Edhe, pa kam rizon. Këthej gurt në të ven ku ishin. Jehu bre Selman pisi, po kesh ma paske bo. Bol njeri ligje. Po veç edhe ti, hisko ke ma i mirë. Thash një herë, edhe prapë të thamë. Mu mosëm përzini këtë meselje. Fort mirë e ti Selmoni se shë e kam thonë. Shko vete. E po pra në kofë për hajrë. Shumë gabim paske bo. Në kofë për hajrë edhe pushka top të bonftë. Paske bo shumë gabim. Edhe ngosha po të thëmë. O ka mu bo kjo arë, që shkam thonë une, ka mu bo e jemja. O ka mu mush krejt këtu janë vore. Ali koft. Për herë në koft. Selman! O, Selman Rinci! Qysh bej paftyre keshit arën pa m'kallzue? Hajde, Fajk! Shka u bo? Qysh e keshit arën pa m'kallzu? Ka dhale, bre bur. Shka pe merë kaq me tur. Nuk ki pas pare me bleti atar. Qysh be, për çdo dit jemi pa te ara. Qyshbe nuk m'ke kalzu. Ja kësh nga bo qarën, diqysh. Me shka ja ban qarën kur s'ki jo fa i gzeza? Ngo kënejna, Selman. Në kovë se tu kanë dasht parët, është dasht me m'kalzu mu, e unë kësh nga bo diqka e ti kësh nga dhonë, se kësh nga lënë kërkan me nga hindër mjetë. Mos bërtit. Se edhe Dula nuk ka burri keq. Kjo pun ka marë fund. Unë e arën e kam shitë. Mor s'ma këthe shpinën! S'ma këthe shpinën, për thëmë! Shkote Dula. Shkote Dula e thuj se i kera pishman. S'kam qka lybjonet e Dula. Se bol ma ke nëzi jetën me atë arë. Kjo pun ka marë fund. Ara u shqit. Bol mirë ma pas ke punu.
Do shë po të thëmë. Po t'i japë 3 ditë a fatë, shkot e dula, e thuj se i kera pishman, e let këthejet kjo punë që shështë konë. Në kofë se për 3 ditë, nuk këthejet që shështë konë. Atëherë, rruju, se pat vrasë ka me lonë. E po ngo mirë shka po të thëmë. Me bo me ishti në ndërburra, këtë mua betë shka pëthu ti, asë që ato 3 ditë të besës tonë nuk kanë me në zonë. Selmano, Selman, une nuk i ha fjalt, nuk luj fjalve. Ruju, Selman. Ruju edhe ti, Faik. Nuk i me e pas let, jo. Qashtë, drejtoj pak. Qashtë. Una moro, Selmanu. Marë pa që burë. E thot mi kështi. Po, jam të e ditë për shka kjo ardhë. Me më kalëzu se është dita e fundit e besës që e kemi me njoni tjetrin. Jo, Selman. Erdha me dë vetë. A pja lidhim krytë kësaj pune. Ashtu që shumë rrëmë veshë. Jo, Faik. Atë punë shka e baj, nuk i kthehem mbrapsht. Unë jam pjatin e burrave, që shka ta pështy, nuk e lipi. Po, po. Aljani Selman. Është maja men. Prej sotit.
më zdel ma. Se pa të vra, nuk kam elan. S'kam ku shkoj e vor. Në koft e hajrit. Por haj në koft, kjo belabra. Bac i du! O, bac! O, hajde! Hajde, hajde, hin me jena! O! Hajde, be burse, kok shë bon, uj, kok shë bon. Hajde, bëjre! Ku ishe o Selman që dzu shivi kështu? Kërkon, prej shpis drejtet e ty o marrë. Po më vjen zërë me thonë ama, të e posë të në ditën e lume para vete me orën këtë vakt, ha? Zori, ku nuk po të qojke. Po, unë jo martë për halë. Ha? I pas kira pishman. Ti, po mdokët, nuk e pas keni një muha vetë që janë shtu u folë këto ditëve të funit në katon. O, Selman, po ku kam une vakbe për muha vetë? Tanë ditën e lume me punë, dete ora, dete dhendë, dete loptë. Po ku mujda me morë veshë une shka pëndohë, ha? E, kalzo, shka pas ka pjellë tash. Pa iki, që e kam mejgje. Da? Ka ma shumë se dhe ditë që jemi hasmu si familje. Hmm. Se pas na ditë këtë muhabet, bol keq ta pas ka pon. E... Se për një lafgue, që shpa ta thonë, me folë me gjenikin tanë, fajikin, ta shpe e pagur ma shtrejt. Sakt, bash për një fjallë gojë. Edhe, një qysh, mu kam ledhë. Mu kam ledhë që të mrena dy qysh një far i nati. Që nuk shkoha mi thona ti në fillim. A pe blenbe qatë artë shkreci, një jetën ma kenzi. E, hodhe? A dhe jemi nguju, bre burë, jemi nguju. Fëmija nuk shkojnë shko. Unë që ati më shelë, mi disë katër duvarëve. As me punu jo, as me ju ndimu jo. Mas ne i gratë janë të ne i bo punë. Marja Zotit, u banëm gazi katunit. Rënë shpje me ndo. Ku të shkoj? Ash këtë punë edhe këtë halë. Veç bëci dullë ma banqarë. E, Selman, kryp, mil, sheqer, tjap, mira ma, s'muj me dollë, unë tash me kërku bes e me pleshnu këtë punë. Se, që shpa ta thonë, fol mirë në ere me gjenikin, me ndoho mirë, e masanej, hajde të unë. E, ti e di se unë arën të kam pague, qaq se i ki lypë, e ta dish bile e ki majtë shtrejt, ha? E, kalzo, mas je helbet pishman, ha? Pishman? Kurë, kurën e kurës pishman.
Dashta me thon, kur njeri ishte i mërzitshëm, ti thike do fjalë që janë shumë të këshia. E keni kur thojnë, fjala e thon, guri i hedhën, edhe plumbi i shkrepun, nuk thehen mrapsht. Qështu amsh? Une e kominu këtë punë mirë, edhe i marrë me të lutë, si dush me ma shi arën që e ke bli prej me. Abe, Selmon, Selmon, po m'lun lojnat fmive, a? Po m'qet, herd një koder, herd një tjetër koder. Kolzo be bur. Ola, shka po t'vin, a? O mundas jam ma mirë me Faikin, se ty ka tunit njef si njerit mirë, e me ta dit për nerë, une, familja, farefisi, besa edhe nesër fmit. Thash, veç bacidull mund me ma boqarë. E, Shelman, jetë më ngushtu. Shqipe burë, nga ka mirë. Për me shpëtu edhe ti edhe ajë. Pushkët, që e keni këthi njën i qetrit, zhdripnit e poshtë. Edhe me këtan nuk zhburnoni, jo, kërseni jetën njën i qetrit. Me këta i ndimoni familët e juve që mësme pas nga rkes gjakun. Mësme met peng, pa shkoll, pa pun. Shifka, po e baj për hatërt fmive, edhe mësme hi ngojt hakive, a? Arën tashes. Po i lypi edhe njëherë qaq sa ma kishit. Nalt. Shumë nalt ke shku bacido. E, me ta thonë drejten, ma mushe menën arën me ta shit. Se kur se kisha shit? Se, për një fjallë goje, që s'ki fol me Faikin që shpa ta thonë, e ta shpa e pagu në ma shtrejt. Kof shfa që bardhë, ma ke letu shumë. Ma ke qelë udhën e mi ke qelë sytë. Unë shtek tjetër nuk kam. Po unë e po shkoj sa nuk ozë dritë. Nesër, unë e ka me ardhë mrena ditës me ta pru lajmin. Ruju, Selman, ruju. Ruju se mujtë është me shku hala si qenin rush. Po, ishala është shkru me e delpi kësaj meseli pa një therë në kam. Uho, pres nesër, ha? Për hajrë. Hajrë paq, edhe ty për hajrë.
Trimi që i koke. Hajde, hajde. Qu? Shumë trim po dokush. Trim është taj që din me përcjell zemrimin edhe i natin. Po, trimi din edhe me utut. Trimi nuk hen aty ko s'mun me dalë. Dhe ta dish, nuk kam dasht me t'vra. Veç kam dasht me t'kallzu që s'ban me dalë. E di. Po, unë jëm njësë për të te se vetë e kom njësë këtë punë edhe vetë po du me e kry. A i kera pishmana? Jo, pishman nuk i kumë ra, po... Nëse ti ma pagu në arën, sa ma ka pagu dula, atëherë arën është e jotja. Se shtek tjetër nuk kam. Në ke zonë prit, mund është edhe me më vra. Sa e këshit? 3.000 bankë. Ma mirë mira qafë se krese me t'i bo paret se sa me t'vra. Edhe ta dish, nuk kam dasht me t'vra. Se me pas dasht me t'vra, kisha vra, mati. E di se unë t'na u kanë ngushtu kogja. Jem guju me familje, nuk po mu nësë fëmija me shku në shkollas. Aso nuk po mu me dalë me punu në ikon. Gratë po na i bojnë hargjin. Që që unë t'i kemi shumë keqë. Veç, duesh me mprit dherë sa t'i shes vente, lopte, për me t'i bo paret. Ban? Ban. Ban. Ti në pun tua, unë pun të mija. Atë natë kur kesh të ty kur erdhe që e banu në pazarin, nuk mujta me t'i pru parat më herët, po t'i pru në sot. Besoj, i numrove edhe jemi në rregull. Po, parat ishin kejtë tamam, edhe ora është e jotja, ja pa pshajrin. Faleminder se m'ke largu prej belas. A, Selman, unë e di se jeti burri mira ma. Po ti shekona gjami, s'ta kisha zonë për t'madhe. Se di që shepruun e be punën qështu? Që po t'kallzaj? Ha? Kur diq vlogu, mora vesh se i shkon borgj me një ven. Edhe unë e kum pas do borgj, e pat mi vanu si shumë. E u dash mi abo qarë. Ma pëshe që shon shkjo punë? Tu plak? Tu rakat. He, a pe shef që shumërth fundi. Meta edhe pahar, edhe papare. Thojnë, shka ta ban mendja, ta hekin kont. Bësh qashtu. Kam mendu që e keqja është më e rëndë. Amo, joja, e keqja po pushoj ka ndo njëherë, a budalalëku asë njëherë. Shkoj jeta tu e provu e budalalëkun.